Mbrëmjen e djeshme u shpall fituesi i Muza Competition, ky konkurs që bashkon tradicionalen dhe modernen, dedikohet të rinjve në fushën e modës, një projekt në kuadër të Tiranës si kryeqyteti evropian i rinis 2022. Fituesja nga trevat shqiptare, si dizenjatorja më e mirë, u shpall Anisa Dudaj. Kreu i bashkisë Erion Velia u shpresë aktivitetet të tila, që bashkojnë i shërben më së mirë në këtë moment kombi ton. Jam shumë krenar për ju të gjithë. E di që kote fundit, ne politikanët e kemi prishur pak. Mundohemi të gjejmë sebepet vogla për cicë smice, për këto sherret e vogla, për 3 vota këtu, për 5 vota atje. Kur një aktivitet ndodh në Tiranë, nuk ndodh në Moskë, ndodh në Tiranë. Kur Dokufesti ndodh në Prizren, nuk po ndodh në një qytet rus, po ndodh në një tjetër qytet shqiptar. Ndaj leti lëmë njanë këto çudira që kemi parë këto kohë dhe letë kuptojmë që ka më shumë gjëra që na bashkojnë sa ato që na ndajnë. Konkursi u dedikohej të rinjve nga mosha 18 deri 35 vjeç, nga gjithë qytetet shqiptare të rajonit të Ballkanit Perëndimor, me qëllim nxitjen e punësimit në ekonomitë krijuese, nxitjen e krijimit të bizneseve start-up dhe zgjerimin e bizneseve.